Në edicionin e radhës të Privé mund të ndiqni. Ledri Vula befason Marinesin Amerikan. You like to drink something? Nice to meet you, brother. How's everything going? Good to see you. Good to see you. How are you? Çfarë thot Bruno për projektin e ri dhe për lidhjen me aktorën Art Anitaj? Kam me kujtu. Në 60 sekundat i kësa jave, Djel Zakulgeci të regon kur do të vesh fustanin e bardh. Ashtë në lidhje Engjullusha, vajza e Shyhrete Behlullit. Kur je person publik në malë që... Për qëfar u takua këngëtare Aida Doçi me aktorin Turk? Kush u diagnostifikua me kancer? E qëfar ka të reja tjera në botën e showbizit shqiptar? Të gjitha, i mësoni të shtunën nga ora 19. Ndiqeni emisionin Privé me Libertas Fahion.